Kushkon më zotri se garav? Doktor, doktor! Qo më shumali, je plotë me erru, qa kishe dhe qa kishe? Doktor! Qa kishe? Doktor! Pas! Moment. Alo, jo, jam shumë i zëri, ngarkon me polë. Falenderit, miru pafshë. Urdo, qa kishe? Morë pra, vash mërti djallë, vash mërti djallë, vash mërti djallë. Nuk është hangë të porta, ty një dili si të dojë qefi juve. Është klinik private. Ka ratë, sotri, ka disiplin, ka regu. Më falë, doktor, urdo. Po kam altë mafë. Pa miru, a me të edhime që ke altëse. Tu për qef nuk vjetë, këtu për vizit vjetë. Shpeko. Unë s'kam gjenë. Po? Po, djali, doktor. Ja. Djali mori qak makë në tim që ndesën qigarën po? Dhe hengri. Qyshe? E ku lufiti të tere? Po, të gjithë. We qa rufjan, je. Hajde, rufjan, hajde. Mirë të kam berë. Mirë, po të gjithë qfaj kam unë i ziu, po. Bosu shqetëso, ka zgjidhje. Në dizim e shkrepse. He? Hecë. Po, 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 po. Po, sa punë kërë në mësë? Sa vizitë o venë? Le 3 vizita, doktor. Bolë mesë, lojta mesë. Doktor, jam i spurën, doktor. Ashtu? Jam shumë i spurën, doktor. Urdo, folë. Kam një plak të mbrapa, akoma nuk më shmbyllur, doktor. E di, doktor, se unë jam i sëmur, e di gjithë lagja që jam i sëmur. Ashtu? Gjithë doktorat e di që unë jam i sëmur. E di si më bëhe, doktor? Shkur, na, ka futu njëri thikë këtu më, o, edhe plakam e kam të mbrapa, e nuk shmbyllur akoma. Ashtu? Po, si urdo. Gjvishë. Gjvishë bile. Vashu. Në, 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 në. Dilë të tërë. Dalë, dalë. Gjvishë nga mezi e latë. Si urdo. Pse shika? Për që je? Jo. Po, që urdo. Hajë. A, është. Të dhamë shumë, eh? Shumë, për të. Ja, imë. Po. Plakë në e ka. Po të dhamë këto? Jo, jo, më majtas. Këtu? Jo, është një aty, djata se jo. A, këtu? Je, futja kota, është më poshtë. Këtu? Jo, i se gjete. A, tere këtu? Jo, më lahë më pojë, më këti. A, këtu? Jo, nuk e gjete. Këtu, doktor, këtu. Tore, këtu. Ja. A, shkush më dhëm? Jo. A, tere këtu? Më, që si farë? Këtu? Qene, edhe pak. Këtu? Jo, nuk e gjete. Këtu? Këtu të dhëmë? Ja. Këtu? Ja këtu. A tere këtu? Aty, ja. Ka që ka plakë, doktor, e gjete, e gjete. Vishu dhe mos e qaj kokën fare. Bravo, qovë të gjete. Plaga të është mjullu. He? Të është mjullu. E shqyqyë.